Parku i liçenit artificial është kthyer brenda një kohë të shkurtër në një nga destinacionet më të preferuara për qytetarët e Tiranës, jo vetëm për të kaluar kohën e lirë, por edhe për të zhvilluar aktivitete sportive. Bashkia e Tiranës, me mbështetjen e Kryqit të Kuq Shqiptar, përfundoi rikualifikimin e molit të liçenit, një vepër kushtuar Henri Dunant, themeluesi i kësaj organizate dhe fituesi i parë i çmimit Nobel. Në ceremoninë e këtij rasti, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, i tha se liçeni tashmë është certifikuar me White Flag dhe se shumë shpejt në të do të rikthehet tradita e dikurshme e notit dhe lojrave të ujit. Ky liçen artificial deri përpara 2 vjetë gjysë ishte në listën e zezë si një nga zonat më të ndotura, jo vetëm të Tiranës dhe Shqipërisë, po të gjithë Ballkanit. Një grop e madhe septike ku të gjithë ujrat e zeza dhe çdo gjë që konsumoi nga njeriu shkonte në liçen. Lajmi i mirë, ne sapo kemi marr flamurin e bardhë, e dhënë nga organizata ndërkombëtare White Flag, që e ka certifikuar tashmë si një liçen të pastër, ku shumë shpejt ne do të fillojmë edhe lojrat e ujit, edhe notin për të rikthyer një tradit në atë kohë ku liçeni nuk ndotej e nuk shihej si pronë askujt, por si pronë jone për bashkët e bukur edhe e pastër. Moli ekzistues, ju nënshtrua rikonstruksionit total dhe është pajisur me ndryshim për orët të mbrëmjes. Nëse ne përveshim mëngët, edhe me të njëjtin zell se si transformuam këtë hapësirë dhe të gjithë mikrohapësirat rreth këtij liçeni, do të vazhdojnë të punojmë me Tiranën, atëherë ditët më të mira i kemi përpara. Pas liçenit të Tiranës, bashkia ka nisur punën dhe për rikuperimin e liçenit të Farkës, që do të kthehet në një park të dytë për të gjithë banorët e kryeqytetit.